Emisioni investigativ Piranha ti ka kushtuar shumë rëndësi pacientëve të Spitalit Psikiatrik të Florës duke denoncuar vazhdimisht kushtet skandaloze të këtij institucioni. Por çfarë është parë deri më tani duket se është vetëm maja e icebergut. Policia e Florës arrestoi më 14 tetor Lorenz Kaplanaj alias Lorenz Sadikaj. 53 vjeçari ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi gjykata e apelit të Catanias Italie ka dënuar me 19 vjet e 6 muaj burgim, nga të cilat i kanë mbetur për të kryer 16 vjet, 6 muaj e 24 ditë për veprat penale trafikimi lëndëve narkotike dhe organizata kriminale të parashikuara nga Kodi Penal i Italisë. Por ky person, deri në momentin e arrestimit, ishte i punësuar prej vitesh në spital. Kaplanaj mbante rolin e kujdestarit të repartit kronik, por bëmat e tij njiheshin edhe brenda spitalit. Pjestar të stafit treguan për Piranjat keq trajtimin që ai u bënte pacientëve me probleme të shëndetit mendor. Ishtë person që pire alkohol dhe është i mushëm si temperament. Gjithmonë që lonë, ka të që si pirnit, i shtunte, i pënte. A i pse pacine me agresivitet, i vunon për mos të pindet. O si e vunon dhe? Kë vunon dhe të kronikët i kishë këshu se vjen dhe i pira, të vetë me një e provokojt dhe për gjithat të nësishme. Rop shpërthen impulsiviteti, agresiviteti. I mas, i që vunon të keq një pacient, po i që është nga koka në shelma, në gjithët e trupi. Në tani kam vetë frikë të fëtë në repat, kur është aji në tur. Por vunda një pacient e lënat dhe që kjo nuk mori asë një mas. Êshtë e kroniku kjo pacient? Po, është e kroniku, nuk reagoj fari drejtore. Kam të një pacient, me kam mas të pro disiplinare, aty në dosis, problemi është me gjerët poshohin të rëpërvun, a i dhe të shpushohet nga puna. Por nori një pacient, i kemi mori mori në kua, dhe unë bajta dhe i këtova drejtori, që të shkojt kamera për turin aty, ku akuzon të pacienti. Gjithë e qaj në kamer, që prevonon të pacient. Prevonon i keq, në mënyrë shumë të egzageruar. Këtë Leonardi? Jo, rrat tjetër këtë. Qa masë u mora? Asë një masë, shpa për keq mërinë totale, asë një rakim dhe asë një të tëre. Ky person është denoncuar më shumë se një herë për dhunë, por pavarësisht kësaj është transferuar në repartin kronik, aty ku janë shtruar persona të pamundur për të folur për dhunën, e për më tepër të pafuqishëm për të mbrojtur. Kjo dhunë brenda mureve të Spitalit Psikiatrik të Florës për fat të keq ka zgjatur për vite me radhë, por askush nuk mori masa të ndërhynte për t'i dhënë fund trajtimit shënjërzor të këtyre pacientëve. U desh të ndërhynte policia për të arrestuar dhunuesin, por kjo jo për çfarë ishte denoncuar nga mjekët, por për trafikimin e lëndëve narkotike. Një nivel i tillë cinizmi, sa që një trafikant droge pjesë e një grupi kriminal të punësohet në një sektor tepër delikat siç është shëndetësia, dhe për më tepër t'i besohet siguria e të sëmurve kronik në një spital psikiatrik, vetëm nga shteti shqiptar mund të lejohet.